mend që për të është i rëndësishëm faktin se pala e tyre, pra zoti Ali Beaj, zoti Basha nuk ishte në seancë, më njoftojnë se ka dalë zoti Berisha në këto momente. E ndjekim? Në vlerësimin e çdo shqiptari nuk mund të ishte ndryshe, po t'i thuat e drejt se drejt. Mesazhi i tij sot për të gjithë demokrat është një dhe vetëm një: bashkim, bashkim, bashkim. Do Da për gjashtë kurtë, takimi shkurtë do dalim pra.